është e vështirë të di shumë gjëra të sigurta për filozofin kinez Lao Tse. Ai ka qenë krejtësisht mistik, pak a shumë si Homeri në kulturën perëndimore. Lao Tse mendohet se ka mbajtur shënime tek mbledhjet e Këshillit në dinastinë Zhou në shekullin e 6 para Krishtit, një bashkohës i Konfucit. Kur kuptoi se Këshilli u korruptua totalisht, vendosi të largohej për në kufin perëndimor të perëndorisë kineze. Pavarësisht se u vesh si fshatar, rojat kufitare e njohën dhe i kërkuan të shkruante të gjithë dijen e tij. Sipas kësaj legjende, ajo çfarë Lao Tse shkroi u bën shkrimet, tekstet e shenjta, të njohura si Tao Te Ching. Lao Tse e therret njeriun të tejkaloj botën e jashtme të eksperiencave për të përjetuar botën e esencës së pastër, Tao, nga i cili burojnë të gjitha krijesat dhe atje ndodhet burimi suprem i absolutit. Tao do të thot udhë, rrugë. Tao, sipas Lao Tse, ka të bëjë me konceptin e esencës së paarritshme metafizike të universit. Te do të thot energjia e Taos. Pa te, Tao nuk do të mund të shfaqej. Lëvizja e te është ajo që e bën njeriun të virtytshëm brenda Taos. Në lidhje me zbatimin e Tao tek njeriu, Lao Tse referon Wei Wei. Është veprimi i drejtë nëpërmes energjisë së natyrës dhe jo nëpërmes dëshirës së njeriut. Gjithashtu, vullneti i njeriut duhet të kthehet në një forcë të gjallë të natyrës, pasi ndryshe veprimi nuk është në përputhje me Tao. Qing do të thot pamje, sken, shfaqje, libër. Do të mund të thonim që Tao Te Ching është libri për esencën dhe zhvillimin e qenjes. Lao Tse ishte figura lider në praktikimin shpirtëror të njohur si Taoizëm. Taoizmi është i lidhur dhe me drejtime të tjera të mendimit si Konfucianizmi dhe Budizmi. Ekziston një histori në lidhje me tre drejtuesit shpirtëror, Lao Tse, Konfuci dhe Buda. Të tre mendonin se kishin provuar uthullën. Konfucit ju duke thartë, pak a shumë ashtu si çaji e pa botën, plot me njerëz të degeneruar. Budës ju duke hidhur, pak a shumë ashtu si çaji e pa botën, plot me vuajtje. Por Lao Tse ju duk bota e ëmbël. E tham këtë histori pasi Lao Tse përpiqet të shohë mosmarrveshjet e dukshme në botë dhe shenja harmonisë të fshehur që hudhëhiqet nga diçka që quhet Tao ose rruga e botës, që është gjithashtu rruga për tek virtyti, harmonia dhe lumturia. Dobishmëria e një vazoje qëndron tek boshllëku i saj, thot Lao Tse. Boshatise veten nga gjithçka, lëre mendjen të jetë e qetë. Duhet të jemi të vëmendshëm ndaj cicërimave të zogjve në mëngjes, mënyrës se si njerëzit qeshin, ndjesinë e erës në fytyrat tona. Duhet të jemi në kontakt me veten tonë të vërtet. Kur heq dorë nga ai që jam, bëhem ai që duhet të jem, thot Lao Tse. Çdo pjesë e natyrës mund të na kujtojë një cilësi që ne admirojmë dhe që na duhet ta kultivojmë. Fuqia e maleve, elasticiteti i pemëve, shkëlqimi i luleve. Që të mund të ndjetë dikush Tao, duhet jetë i qetë, i pastër dhe të veproj me altruizëm. Vepra e Tao dhe ati që e ndjek është paqa. Kjo është rruga brendësore e Lao Tse.